Në emisionin e fundit të sezonës së parë të emisionit SSOE vjen këngëtarja e njohur Fifi. Këtë herë Fifi nuk la gjë pa na treguar. Ajo u dha vull të gjitha pyetjeve, përgjigjet dhe të cilave i kemi pritur që shumë kohë. Edhe ti çuje kështu po ç'bën? Okej. Po des pak 5 minuta a bën? Pse zgjodhi të largoj nga Kosova? Ka ditë me miel, po jo me ditë me mushqyçe, me shumë me miel prap ma vonë. Çfarë ka mes Fifit dhe Florit? Është një çështje që na takon Abdin, mua dhe Florit. Këto dhe shumë shka tjetëri mësoni këtë të ejnëte, nga ora 21:05 minuta, deri në sezonin e ardhshme që ndroni me Ziko TV.